Mira të rejemi në transmitimin ton të drejt për drejt. Kleti Roshi ka mbritur në studio. Kleti, ne të dy njihemi herët. E ti çfarë më ka bërë përshtypje mua tek ty? Atë që do të kishe dashur të bënte imbir me mua kur të mos jem më. Ti ke luftuar fort në një mënyrë të palodhshme për t'i bërë respekt publikisht Kadri Roshit. Mendon që ja ke mbritur qëllimin? Së pari, Adi, duhet të falenderoj për ftesën. Është detyrim që ta dish. Duhet ju falenderoj për ftesën. Më vjen mirë që të paktën në këtë 100 vjetor janë kujtuar disa stacione televizive, dhe këto nuk është puna për show, për jo. Nuk bëhet fjalë për Kadri Roshin. Jo. Bëhet fjalë për një plejat të tërë. Nuk e kam kuptuar kur. Ka qenë e qëllimshme e jotja që e ketë folurën si ai dhe zëri, apo ka ndodhur natyrshëm për shkak të komfortit si genit? Bile unë kur dëgjoj nga një herë veten time, ore, pse më thonë që i ngjaj, s'më duket si kur i ngjaj, po veshi indirekt, me veshin direkt ndronë shumë, kështu që... Ka thënë ai dikur që djalë... Jo. Këshilla profesionale, do të thoja, më shtete zërin këtu, mos më imposto aty këtu, po jo, që do më të mos më imito mua, jo. Kam lexuar që Robert De Niro është i pakënaqur me fëmijët, të cilët nuk e trajtojnë atë si një nga aktorët më të mëdhej të botës. Si ka qenë marrëdhënia juaj? Kam patur fatin, nderin dhe privilegjin e madh, që ta kisha baba, ta kisha koleg, por më kryesorja, ta kisha shok. Shohim disa fotografi, Kleti, dhe do dua që ta lexojmë siç e para. Komplimente me gjithë zemër që ti bërë realizove një gjë të jashtëzakonshme për 100 vjetorin e lindjes të aktorit, ndoshta më të pranuar kombëtarisht, një nga aktorët tanë më të mëdhenj, Kadri Roshi. Fotografia i tregon të tëra. Pyetja është, ndihmoi shteti shqiptar? Do të doja, Adi, që këte tana shkaloja, sepse ndoshta këti 100 vjetorit do t'ja prekte në qip bukurin, që si që më thamë, vajti mirë, bile edhe shumë mirë, më thamë. Konkretisht, Ministria Kulturës nuk ka bërë asgjë. Mendoj, le ta mbyllim me kaq, mos themi që më sabotoj më bëri, ti lëm. Më mirë të themi, nuk ka bërë asgjë, ndërkohë që më premtoj shumë, ndërkohë që më tha, ua, po ne ja kemi bërë të tjerëve, si të mos ja bëjmë këtia, rezultatin fund, zero. Shohim fotografin tjetër, pa qenë faqen e zezë me qera fjale, por nuk është kjo rastet e... Është punë e tyre, çdo kush tregon veten. Dua të të bëj një pyetje në raport me fizionomin e Kadri Roshit. Në harkun e kohës, ai tani nuk është më, ti je vetë Kleti Roshi për të drejtën tënde, por gjykoje pak si njeri që ke njohje me këtë njeri. Cila ishte karakteristika më e dallueshme e ti? Qarë ishte ai? Inteligent, ishte shpërthys, ishte i relativisht i vështirë? Kadri Roshi... E dite ai që ishte aktor i madh? Kadri Roshi... Do të thënë, ky vështrim për shumë. Që është vështrim roli, nuk është vështrim njeri. Është edhe njerëzor. Është edhe njerëzor. Donit ja u përkthej atë? Po. Po më lini të punoj o njerës. Urtëra. Kadri Roshi, ndoshta, dhe më vjen mirë, sepse kjo anë karakterit tia, kjo tipare karakterit tia, ka dalë më së miri në këtë libër. Pri se kam punu në me. Ok, mirë, në regu. Desha vetëm t'i referohem, nuk duat të ta marë. Jo rreth, po saktësish 90 vetë kanë shkruar, si pas kujtimeve, mbresave, momenteve të caktuara, ndjesive të tyre, dhe tipari kryesor që nisa të thoja i Kadri Roshit, si zhdel nga ky libër, është thjeshtësia. Kadri Roshi ndoshta në vetvete
mund ta dinte që ishte i pranushëm, po jo më i miri, më i madhi, më, jo. Dhe gjithmonë, kur fillonte një punë, thonte, kjo është e para, që kam bërë ikën. Shohim një foto tjetër, sepse i kam zgjedhur fotot, portret, për të lexuar sentimentet të cilat shkojnë për te lojës aktoriale. Të më thënë, ajo ndjesia që Al Pacino ose Meryl Streep, përveç se luajnë të gjitha rolet mrekullisht, ka një konstante të tyren të jetës që e kanë në rolet e tyre, si më thënë një përqindje të caktuara. Më falë që të ndërprevat, lutem. Jo, pa më rakë. Kadri Roshi ka patu një moto në punën e tia. Do më thënë, thellohej në mënyrën më ekstreme të mundshme. Bënte prova në shtëpi? Për të njohur jetën. Bënte prova në shtëpi? Jashtë mase. Jashtë mase. Si e bënte gjumin? Po, unë do t'ju bëja juve një pyetje tjetër. A bënte gjum? Kam një përshtypje që edhe pasuroheshin shpirtërisht, por edhe vuanin. Kam parasysh këtu Sandor Prosin, nuk e di të gjithë të tjerët, një përjetim i artit dramatik me një vuajtje personale të çfarë, të mbritjes perfeksionit. Nuk bëhet ndryshe puna. Në qoftë se nuk, sidomos në këtë lloj arti, edhe në këtë rol që është një nga mrekullitë e tija, por që nuk njihet, po nuk vure shpirtin, po nuk vure pasionin, dëshirën dhe mbi të gjitha punën, nuk bën gjë. Kadri Roshi ka qenë aktor i madh, sepse ka qenë një gati-gati të tingëllonte si një aktor jo i realizmit tipik socialist, pra ishte duke sikur e kishte bër atë kalimin transcendental për të mos si përkitur një doktrinë relativisht budallaqe që ishte ajo, edhe pse në atë kohë janë bërë teatrë, janë bërë filma, po e kam bën këtë rol, e kam bën këtë fotografi se ishte me Trita Pelinkun, e cila ishte e njohur, familje pasur, e rrëzuar, gati-gati budja në përkthimin e saj të situatës. Jo, nuk është vetëm budja. Adi, të flasësh për Drita Pelinkun... Jo, u thye Kadri Roshi dikur me Shqiprin e përpara viteve 90? Me Shqiprin kur. Okay. Me Shqiprin kur në kurës. Bile, gjithmonë e thonte me shpirt, jo për të predikuar. Pse thoni është vendi mallkuar, është vendi begat? Dhe po ta shikojmë, pavarësisht të tjerave, mos nuk kam qejf të prekim politikën. Qert. A ka vend me resurse më të pasura se Shqipëria? Më thuaj një. Zvicra? Jo, se nuk ka det. Ne e kemi detin, kemi liqeni, kemi malin, okay. Kemi punë. Ai e donte Shqipërinë dhe përdorte, përmendte gjithmonë vargjet e nëjm frashit. Për sipër lule dhe qethe, për brenda Ergjënd e Flori. Kjo është Shqipëria e vërtet. Pamarsish, që ka ndodur? Shohim pak një foto tjetër, të cilat i kemi zgjedhur në enkas. Shiko, një gjigandi ma. Ishin dy foto të tyre, por ne zgjodhëm këtë të dytën se më duket më përfaqësuese. Këta kanë patur, kanë përshtypjen edhe një miqësi personale për te i... Ja, moshatarëm. A i di koincidencë më të bukur. Koha, diferenca në lindje është e barabart me atë të ndrimit jetës, plus minus. Dhe këta sikur ishin kanë vërtet... lindur në të njëjtën kohë dhe kanë punë një muaj gjysmë diferencë. Po. Këta sikur ishin vëllezër dhe shiko, i ka un po, e apo vide un mbrapa. Kam një përshtypje dhe pyetja ime vlen për të dy këta. Edhe Pitarka, aktori i zakonshëm, po Kadri Roshi është pranuar tani më. Nuk dua të bëj dallim edhe pse njerëzit i trëmben në Shqipëri, i trëmben për caktimit më i miri në një moment caktuar apo për një shfaqje, për një ngjarje të caktuar, sepse të dhe të fusin të rrasin, do kisha thënë, gati në mënyrë arbitrare në atë zonën një ndër më të mirët ose po thuaj në grupin e më të mirëve, që më duket edhe e padrejtë. Raporti nuk ka qenë një raport konkurrence antipatike, jo? Mund të them aty. Nga plejada e vjetër, kështu do t'a quaj, ka patur ambicje. Qëfar ka Sula më shumë se unë, që ta bëjë rolin më mirë se unë? Kjo loj ambicje, jo
me që aji është më mirë në të arrozoj të bëj. Harroj e Shqiprin e komunizmit, Shqiprin e momente, Shqiprin që ka ndalë këta zotrinjë në fotografi. Po këta më ngjajnë mua shumë me Jean Gabin, më ngjajnë shumë me Truffaut, më ngjajnë shumë me Yves Montand. Nuk e di pse. Do të thonë, ka një gjë aty brenda që nuk ka lidhje me komunizmin. Më duket sikur sikur kanë bërë një si, kanë kaluar një membranë si Narnia dhe janë transformuar në ça, në zotni të nivelit të lartë të botës së aktrimit. Po. Po jo me fjalët e mia, me fjalët e profesor Përparim Kabos. Nuk është e thënë të jesh në Hollywood që të quhesh aktor Hollywoodi. Dhe përmend disa emra ku filani nuk njiheshin fare dhe pa pritur e pa kujtuar një ditë të bukur u bën yje të Hollywoodit. Mbasi luajtën Arthur Owen dhe Kadri Roshi, që ta din të tjerë se ka që edhe nuk e din, është i pari Arthur Owen shqiptar në shkurt ose në mars të vitit 1971 dhe jo si shton disa në 74. Është i pari Arthur Owen shqiptar, por shikoj Suleman Pitarkën ke pjata prej drurit, të lutem. A ke gojë të flasësh? Ka njerëz që më pyesin ose bëjnë pyetjen e përgjithshme. Cili rol është më i miri? Do ta themi them, po me një kusht. Po, të më japësh ti përgjigje, kush është më i keqi? Më gjej më të keqin që të them më të mirin. Atëre, sepse një pleja shikoj Violeta Manushi, një ditë tjetër. Do të bëj një pyetje. Ti si fëmijë me siguri që ke asistuar, e para punës ti duhet të jesh rritur në teatr, kam idenë. Unë nuk e di, kam lindur apo jam rritur. Ndoshta dhe ke lindur dhe jam rritur. Figurativ, po. Dhe ke bërë një dëshmitarin, jo domosdoshmërisht dëshmitarin që duhet ta rregulloj le të themi fizionomin e asaj që dëshmon ose kujton. Pra ti ke bërë dëshmitarin e ngjarjeve të cilat mund të kenë qenë të bukura, të shëmtuara, të shkuara dëm ose me problematika të caktuara etj etj. Pyetja ime është: ikën këta mendjesinë e tmerrshme që nuk i vlerësuan aq sa duhet? Në filmin Vdekja e burrit, Anastas Kondo ka një batut për mua proverbiale. I thot Kadriu Sulpitarkës, o Lajmës, nuk është vdekja ajo kur mbulohesh me dhe. Vdekja e vërtet është harresa. Po çfarë ndodh sot? Edhe harresa nuk qen ka vdekja e vërtet. Është përbusja, zhdukja e këti brezi. Flasë për dy ekstremët. Ti zhdukim, mor vla, mor zotri, mor mik, mor i dashur, nga do t'i zhdukësh? Ti mund t'i zhdukësh nga arshiva, mund t'i zhdukësh ande e kënde, po nga memoria më e popullit kurse si nuk mund t'i zhdukësh, mor njeri. Shiko, s'kam pëse të më statë të abej këtë pyetjen. Ti ke trashik, e pare punës ti e djali Kadri Roshit. Nuk e di, mua nuk të më kështë pushuar krenaria me të drejtë. Po, ne shohim timbrik, ne shohim kantilen shumë interesante të Kadri Roshit këtu. Edhe fizionomin ti e ke si ai. Okay, të ka bërë njëri një sugjerim jo, që të bësh një gjë të madhe në skenë në raport me këtë punë, në raport me fuqinë e tij interpretative, për shembull të bësh 10 rolet më të mira ti në një shfaqje të madhe. Adi, unë do të them një fjalë. Unë kam 5 bëj tani në gusht, 55 vjeç. Po jo 55 vjet i jetë, 55 vjet që merren me profesionin më të bukur, por edhe më të tmerrshëm, më të lodhshëm, më të, domethënë, të strapacueshëm, si vëri çfarë do lloj emri, që quhet art. Dhe kam filluar me të mallin e të mëdhenjve të kinematografisë shqiptare, Viktor Gjika. Okej. Okay. Kalon por, një por pavarësisht të gjithave, që ndoshta mund t'i përkasin që i brezit mesëm, a nuk e di, është e pamundur gabon rënd a i që mendon që të dubloj një nga rolet e një, e se cilit prej tyre. Të pak të në tre që janë këtu në fotografi. Por naturisht, sepse sot, do t'a them edhe këte, për fatë keq, ne nuk kemi më aktor. Kemi aktoruç
që impostohen, që trashin zërin, që fryhen, që bëhen, dhe që dalin me paturpsin më të madhe dhe thonë, qëfar kam bërë këta më shumë se ne? Kleti, qare ka patur, qare është gjoja në balin e Kadri Roshi? Qa është një gjëndër diamore. Gjëndër diamore, cilën e ka patur që në rini? Jo, në rini, po fillojnë këte moshës që ti zmadohe ti bëhe. Si e ka patur qastin e fundit të jetës? Qfar ka artikuluar diçka? Iki ngopun nga kjo jetë. Ishte motër aty që vajza kuptohet në qik ma afër, djali në qik ma i fort, ma ashtu. Si, tha, më iki ngopur, tha, nuk e kuptohet. Po jo mërë, jo, tha, këte nga barku, tha, jo. Qishin për të marë, i mora. Por ka një diçka adi se e bërë pyet e shpar dhe nuk arrita të të këteja për tijen. Kadri Roshi dhe brezi i tia, asnjëherë nuk them Kadri Roshi, e tër plejada e tia, janë vlerësuar, por nuk po respektohen. Kalojmë në një foto tjetër. Oh. Shiko, kur ti erdhe këtu... Po e ke vjedhur këte? Vendosa sot që do t'ja kushtoja Kadri Roshit pikpamjen e jo të roleve artistike. Si me thënë, mu duk e ndershme që ta lexoja në një këndvështrim tjetër. Po, ma shpjeko pak zonjën e ti. Si me thënë, emrin... Zonjë e ti është nëna ime. Jam i bindur. Si që kishte emrin dhe e thotat e vetë Kadriu, si që ka emrin, ma bëri jetën. Dritë. Okej. E cila ishte nga një familje? Ajo rrithë nga një familje patriote, kosovare, po është gabim të thua është kosovare. Po pra, Gjakovare, do kështë të Shqipëri. Po naturisht. Gjakovare. Gjakovare nga qyteti. Është mbesa, po. Mbi emri? Është mbesa e dikur kriminelit, armikut që a ishte, Haki Taho, që ka vrarë Miladin Popovicin brënda në zyrën e tia. Dhe një periud të gjatë, hien brapa e ka patur. Por, ndoshta, kjo është një nga fotografit e ralla të qiftit Roshi, sepse, dhe më thënë, angazhimi, përqëndrimi të tëra të Kadriut, nuk i linin kohë që të bënte këte foto. Kam disa pyetje që duhet i marim të mësojmë sot. Si ka qenë martesa e tyre? Tashtë një mu nuk presë situashe keqe, po... Jo. Kadriu kishte ardhur nga Praga, nga Praga, nga Çekia. Dhe, për arsye profesionale, marri një pjesë, martesa, dhe vënë në skenë, bashkë me Naim Frashin, Lazë Filipin e të tjerë, që ishi me pikë pytje, donin të konfirmonin vetën. Më falë. Nuk të pyete asë janë një orë, edhe ajo është shumë interesante. Të pyete a qëfar martese ka patur, sa ka zgjatur, si kanë shkuar? Janë martuar në vitin 51-52, sak nuk e di, se nuk e kam parë certifikat në martesës, dhe kanë qënë bashkë deri me 6 shkurt të vitit 2007, kur ikun botën e përtejme. Sa vjetë i bje, gjeti të shqisë. Drita nuk ishte e botës e artit. Drita ka qenë një zonjë grua, flasë për bashortën e Kadriut. Gjithmonë. Se arriti të sakrifikoj vehten e saj për karjerën e Kadriut. Drita ka qenë një soprano e parë, dhe ti merve shumë mirë nga muzika, që do t'i ishte bërë një soliste e heqë modestinë, e mrekullushme. Nuk duhet të bëj krasime me këte me atë. Por, për hirë të karierës Kadriut, kaloj si koriste, prapë soprano e parë, dhe e mbyllik situashë punën karierën aty. Ka qënë një solist, një koriste, që kur donin të bëni disa shkurtime, ngrihet dikush, pa përmandur emra, edhe thot, 1, 2, 3, 4, 5, t'i heqim. Ngrije t'i kusht tjetër. Dakor t'i ta, i heqim ta. Por, tha, që t'heqish këte, ta bëj gati 10 soprano tjera. Edhe për një zonjë tjetër.
të jesh bashkëshorte e një artisti të këtyre dimensioneve, të diskutimit në publik, të influencës në publik, të veneracionit që ka pasur për Kadri Roshin me thënë të drejtë në mënyrë të pranuar nga të gjithë, brënda dhe jashtë vendit, Kosova e ka dashur gjithashtu dhe e do shumë, shpesher ata din më mirë se ne të vlerësojnë, edhe pse edhe atje ka ndodhur me Bekim Femiun e me Petrovcin elemente që nuk do të duhet të shpjegoheshin kaq thjesht, por kur thua ka sakrifikuar, do me thënë përveç të tjerave nuk është treguar gjeloze, ka gatuar dhe ka pastruar dhe ka mbështetur atë fuqishëm gjatë gjithë kohës pa asnjë dyshim. Për hir të punës që ka patur nga Arkesës, Kadriu ndoshta, brënda, ka qenë pak, të themi që rekullt, që do të thotë, hiqte kostumin, vërë këtu, hiqte këmishën, vërë këtu, gravatën, vërë atje, o Kadri, po vërë në vënd, more, nuk ishte kohë, Kadriu ka ardhur nga shfaqja, me makiaj dhe ka rënë drejt në gjumë. Dhe të nesëm Klëfi Asteku, që atëherë kanë qenë të bardha. E kemi bërë të tërë nga pak. Unë nuk jam aktor, pa dyshim, po me që kemi punë në televizion. A i vinte i vdekur. A i vinte i vdekur. E zaurohen aktorët e këti dimensioni fuqishëm bas një shfaqe? A humbasin, a lodhen? Absolutisht. Japin një pjesë të shpirtit të tyre? Jo një pjesë, zotri. Të gjithë. Në qofë se nuk jep shpirtin, nuk je ai që je pasaj. Pasaj je një manikin. Okej. Adi të lutem. Do të më falësh 2 sekonda. Po. Ma bërë si pyetje të parë dhe prapë rëshkitëm, ikëm, erdhëm deri këtu. Më 11 janar, një javë fiks, bas datë lindjes reale të Kadri Roshit, u baj aktivitet, unë do të quaja modest, ata që e ndoqen ta mama, ta mund të flasim më mirë. Ka qenë një punë, o zotë, të më thua shmere bëjet, jo, nuk e bëjt do të më. Sa do, kaq, urdro, bëje. Nuk e bëjt do të më, nuk kam fuqi. Por, nuk mund të bëja do të, pa ndihmën e disa, njerëzve dhe elementëve. E para ishte sponsorizimi, pa cilën nuk mund të bësh do të asgjë. E dyta ishte mbesa. Që të paktën kur dokumentari... Kërësua ti mbesa, vajza... E motërës. Që unë një motër kam edhe, ishte ndihma e saja, që kryesisht u morë me dokumentarin. Okej. Ta mbaroj të lutem. Vetëm se do të shkosh deri në fund shkurt, se unë kam njësa kujetjet e tjera. Shumë shkurt. Arriti që ky aktivitet, për mua i stërmundimshëm, i lotshëm, ku edhe recitova, duhet të mbaja mend edhe poezinë e Timo Flokos, i cili, jo, kështua një aty, kiqe, po, shumë strikt. Ti duhet të kesh pasur pedagog, ti më po? Jo, nuk më, në vit të parë, tashi mos më ha sekundat. Jo, okej, në rrëmë pedagog. Një periud shumë të shkurë të rekam patë. E regjia mi e foto tjetër, dukë. Por, që mori një form tjetër në qikë, promovimi i librit, nuk u bëdhë tjesh qo, fol, jo akademike. Folën, 8-9 vetë, dhe pastaj u gërshetua me një mini, për e quaj, program artistik, ku, zotë, mos më të lishë, që të harrojnë do një. Je i detyruar të bësh këtë? Oke, aktiviteti ka që shumë e në të shumë. Se nuk mund të, nuk kemi në Oscars, marova pra, marova. Oke, se filloj muzika ndërkohë. Erdi Gazmend Paja. Dhe, si person që ka, e ka nun kumbar Kadriun, kish bërë një poezi që ja dedikon të gjakadriut në 100 vjetor. Erdi nga Prishtina, duke e quajtu nder, dhe jo që ju përgjigjë tjerë jestime, i madhi i Prishtinës, Ilir Shaqiri, këndoj një këngë të vetën, dhe pastaj, këte do të lezoj se nuk imbaj më në temrat. U bashkua me Kristi Lamaj nga Vlora dhe Ereno Taraj nga Pogradeci dhe vërtet një hymn do të quaja, shkurt i thonë kuqezi, por
kënduan një këngë që vërtet, vërtet e ngriti sallën në këmbë, përjetësisht me ty Shqipëri. Okay, vazhdoj djali me mbresat e veta, vazhdova unë dhe në fund ishte grupi polifonik i ardhur nga Flora, të cilin e përshëndes dhe ju them faleminderit. Me ju zhe Irlanajn në krye. Filoj muzika e Oscar. Dhe më dhënë ka që kishe falenderimin e filmit. Foto këtu është vënë për një qëllim të caktuar, se është krejt e natyrshme që ti të jesh krenuar me Roshin. Dhe prandaj ke bërë këtë që ke bërë. Dhe është një gjarje e jashtëzakonshme. Ju lutem, më jep regjia një foto tjetër? Kjo është foto e bërë në 75 vjetorin e ti në Teatrin e Operas dhe Baletit, kur i është dhënë urdhri na infrashin nga presidenti i Republikës asaj kohe. Kjo është motra juaj, vajza e Katrinoshit. Vajza e vetme e madhe. Po edhe djali i vetëm është, nuk ka. Jo, të vetëm janë, kështu kemi qelluar të gjithë, po ka patur një raport më të veçantë? Vërtet nuk është marrë direkt me neve, por hija e tia ka qenë gjithmonë. Mbi të gjitha, dashuria. Dashuria e tij ka qenë ndoshta, për nuk është shka gjelozi fare këtu, motra në ka dashin qip më shumë, sepse vajzat në përgjësit duen një qip më shumë, se ikën nga shpia, shkojnë në shpia tjetër dhe okay, ja ku e ka qënë shumë indjeshëm. Ja ku e pam dhe vajzat në Kadri Roshi, dhe djarën i kemi në studio, kalujem një foto tjetër të lutem, regjia. Tani, më do mundja, kjo është nipi apo jo? Nipi Kadriut, jo imi. I nipi Kadriut. Jo, shumë kam të nipi jot, ja. Shiko, gjyshrit janë të dashur gjithmonë edhe kur janë, kur nuk njihen ose kur janë të parëndësishëm nga pyetja e pushtetit dhe fuqisë, po kam një përshtypje që kishte një ka një dobësi domethënë për këtë, ku buronte, cila ishte arsyeja? I dashur Adi, djali im quhet Max, që është thjesht shkurtim i emrit Maxut, i cili është thjesht emri i babait të Kadri Roshit. Pra, i gjyshit tim. Dhe për të kujtuar të jatin, nuk i vuri emër Demek për kohën i shëmtore, Max. Një emër që i shkon kohës. Dhe kjo është Max Roshi, është? Jo, kjo është Kadri Roshi, i vogli, sepse i kishte një me vetën. Mos guxon të kush një fije floku t'ja prekte se gjeje Belan me Kadriun. E ka dashtur në mënyrën në të shmandur. I reciton të poezi, i reciton të proz. Po, ka dalë në Greqi, në konkursin e fjallës artistike Shqip, dhe ka recituar një poezi të Nase Janit, nuk e mbajmë në titullin për momentin, dhe me zi arriti ta përfundoj, sepse emocioni e mbyti. Thjesht emocion dhe vetëm emocion. Katriu ishte gjallë atëhere, dhe poezia ishte, do me thënë, paka shumë, dua të bëhem si ti, dua që ti të bëhesh i ri si unë, që të kesh fuqi dhe mundësi prapë, shkurt raportet shumë të ndjera, gjysh, nip, nip dhe gjysh. Shohim foto tjetër? Kjo është foto e fundit Kleti në këtë program. Kadri Roshi është këtu në momentin e ti më Anthony Hopkinsian, le të themi, është në sensin që është plak, i madh nga pipa me profesionale, i pranuar edhe nga artistët për gjeninë e tij artistike, dhe ka një vështrim i cili është inteligjencë, si në atë foton e parë, me shumë kuptim është ai vështrim, por edhe e një njeriu i cili është në moshën e tij të bardhë, në sensin që ishte ai një plak simpatik. Si më thon, kishte nervozizëm jo, në pjesët e nuk ishte plak simpatik. Nuk ishte plak, ishte njeri pa moshë simpatik. Bravo. Bravo Adi. Kadriu deri në sekondat e fundit, ku dëshira e fundit ishte më jep një cingare, 20 minuta para se të ndronte jetë duaj një cingare. E piu. E piu deri në fund. Dhe shijoj, jo vetëm e piu. Nuk e piu se hajt me që e kërko. Jo, shijoj, jaton të... Kadriu ka pasin gjërë, dy gjëra nuk mund të kupton, pa dy gjëra nuk mund të kupton të jetën. Duhani dhe peshku. Peshkimi e nuk di, i jep të një relax, i jep të një shkarkim, i jep të një
çfarë të them rikthim të forcave që ai të hënën të dielën vinte nga Arturo Uia, në orën 3:30 të mëngjesit ditës hënë nisi për peshk, vinte dhe të nesmen ditën e martë do shkonte prapë në punë, prova dhe shfaqje. Zinte. Ishte, çfarë fati kishte në raport me zënën e peshkut? Nuk kishte për materializmin e gjës. Kishte këtu. Qartë. Shkoni se ju freskon nga trut, thonte. Dhe unë e kam provuar në kurriz. Po. Një efekt i jashtëzakonshëm. Unë kujtoja, thoja se kë do të një çik peshk, kështu që të na bie në shtëpi. Atëherë ishte peshk deti më i freskët, rrezik duke u përpëlitur peshku qëroi e bëj. Jo. Nuk e kishte kë peshku, asnjëherë nuk ka ardhur pa peshk. Do me thënë, këti zotërie pa mosh, për shkak të temperamentit të ti, edhe për shkak të vitalitetit pa dyshim, ndjeshmërisë artistike, komunikimit modern, 100 vjet nga lindja e ti. Po tani, dhe kjo është pyetja e fundit për ty, po tani e tutje? Çfarë tani e tutje? Ballafaqimin me kohën e artificial intelligence, si the, harrimi si armë për të lënduar, poshtrimi si element komunikimi për të bërë të tjerët të ndjehen më mirë. E keqja është se ky pres, e thash në fillim, po ja u them prapë tani, nuk vdes. Më falë, pse më thire sot i mua? A më thire për këte? Po, pse? Se ke edhe ti brenda në memorien tënde shumë gjëra. Pra, jeton këty. Jeton në jetët e të tjerëve. Adi, edhe dy fjalë duhet i them për këtë libër, shumë shkurt. Një libër i punuar me shumë përkushtim, me shumë dashuri, jo vetëm për babain tim, megjithëse jam munduar që të jetë jeta jo skenike. Më falni. Shkolla duhanit. Shkolla duhanit, njësoj është duhanit. Kolla njësoj të jetë. Kolla ishte zikati prosh. Dhe kjo për fat është lexuar, është pëlqyer. Vërtet ju bë promovimi i parë në Tiranë, por ky libër me kërkesë të 2-3 personave në Prishtinë dhe në Gjakov, është kërkuar që të bëhet promovimi. Plus, do të vej në të gjitha vëndet ku ka shqipfolës. Ne të Gjakovës dhe të Prishtinës dim të bëjmë promovime të shkëlqyera. Si Gjakova, si Prishtina, kanë akoma një grupim të qytetarve të tyre shumë të gjërë dhe të thellë, jo vetëm intelektualisht, po dhe artistikisht. Në qofë se në Shqipëri, në qytetin e Tiranës, bashkë me multidimensionalitetin e ti, ka ndodhur një lloj tharje, një lloj shkretimi i elementit emocional të edhe të aristokracisë së qytetit, për të marrë me elementet të tila, se do kodo, elemento, do sensibilitetet e tjera, Gjakova dhe Prishtina dhe qytetet e Tiranë-Kosovë, për fatin e tyre të madh, i kanë, kështu që do marrë shumë knajsi edhe Roshi, të kujtojnë bukur. Nuk dua të marr, unë dua të jap kënaqësi. Okej, fair, drejt, saktë. Tani do ta mbyllësh? Po kam edhe unë një fjalë. Jemi në fund, po. Të thash që ti i botës së teatrit jetë mund ta mbyllësh ti këtë fare mirë këtë program bile. Tani këtë e futa që mos duke, si kopje. Da shuradi. Në shenjë respekti, mirënjohje për punën dhe për të qenurit njeri e cila po këthejet në një specie në shtukje, me shumë modesti, me shumë thjeshtësi, ke edhe diçka të shkruar, nuk e di do të pëlqej apo jo, jam i bindur, por ishim fjalë që më dolën, që nuk mund të bëj hartima. Do të qartë, shikoj, para punës do të pëlqej, sepse jam i detyruar të pëlqej, sepse Kadri Roshi është, Kadri Roshi është faqe ndritur e artit shqiptar. E dyta, bashkë kemi miq të vjetër, gjithmonë kemi folur për Kadri Roshin dhe do të flasim, kështu që është një lumturi
për mua që ta lexoj dhe të kënaqem. Mund ta shohësh edhe çka brenda. Do ta shoh në një moment privat. Në një surprizë do ta mbash sekret. Surpriza do ta mbash sekret. Nuk e di të pëlqeu kjo. Kjo ishte surpriza që do të të bëja, dhe, por surpriza është jashtëzakonisht e bukur. Kletit. Kaç munda, kaç. Të falenderoj me gjithë zemër që erdhe në studio. Unë të falenderoj më shumë, jo që më thirrë jo, por që u kujtuar për një nga gurët e themelit të artit shqiptar. Sepse sot, për fat keq, po na mbysin ata që trashin zërin e që fryen, që pompojnë. Të dashur të shikues, që të jetojnë sa më gjatë, të tërë, pa përjashtim, të jetojnë sa më gjatë në memorin e kombit, dhe jo vetëm të gjysmës së kombit. Jam i bindur që do të ndodhë kështu. Dashur të shikues, Kliti ka shkruar me kujtime të të tjerëve, Kadir Roshi në jetët e të tjerëve, por në qoftë se mund të them një dëshmi personale o një sentiment personal. Të kam kërkuar këtë, dhe nuk me e përgjigjur që të shkruaj edhe ti, sepse e di që ke për të thënë, me gjithë se i famshmi Bashkim Hoxha, që është edhe redaktori i librit, të cilin gjej prap rastin ta falenderoj, them që nuk do të lodhi. Shiko, unë mendoj kështu që pun. Ka shumë njerëz që nuk janë në këtë libër, por që Kadir Roshi ka ndikuar në jetët e tyre. Pa dyshim njëri për tyre jam unë, në falenderoj me gjithë zemër që erdhe në studio. Të dashur të reshikues, për këtë mund të thuhet që për artistët e mëdhenj shkruen libra edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe vetë Hollywoodi gjeneron